Ministri francez për reformën e pensioneve dha dorëheqjen në një lëvizje që konsiderohet si goditje e fortë për presidentin Emmanuel Macron. Jean-Paul Delevoye, komisioner i lartë për pensionet, ishte një prej aleatëve kyç dhe personave më të besuar të shefit të Elizës, ndërsa shihet dhe si një nga antarët e pakt me përvojë të kabinetit të tij. Dorëheqja vjen në mesin e aksionit masiv të sindikatave në Francë, ku kjo e sotmja shënoi ditën e 12 të grevës, ndërkohë që planifikohen dhe protesta të tjera në rrugë kundër ndryshimeve në sistemin e pensioneve. Delevoye u largua pasi nuk ishte deklaruar publikisht postet e tjera të shumta që mbante përveç punës në kabinet. Dorëheqja e tij vjen në një moment kyç për Macronin, qeveria e të cilit është e bllokuar në një konfrontim me sindikatat, lidhur me planet për rregullimin e sistemit të pensioneve, që do të ndihmonin në uljen e deficitit kronik të vendit. Sindikatat duken të vendosur ati përshkallëzojnë protestat nëse qeveria nuk e tërheq reformën. Pjesa më e madhe e rrjetit e kurudhor të Francës mbeti sot e bllokuar, ndërsa kaosi i trafikut vazhdon në të gjithë vendin. Qeveria franceze u pajtua pak ditë më parë me zbutjen e reformës, duke lënë në fuqi moshën ligjore të pensionit 62 vjeç, por duke thënë se punëtorët pensionin e plot do ta merrnin 64 vjeç. Sindikatat nuk u pajtuan me planet e reja dhe bën thirrje që greva tash shpërsohet.